Çdo herë, presidenti i ynë, i nderit, çdo konferencë, çdo të premte, thojke me miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkume të Amerikës. Edhe një herë, njerëzit që njerëzit që dinë çka është shteti, duhet me kon profesionist. Na i kemi profesionist në atë drejtim. Është bukur e thellë lamia e sigurisë shtetit. Po edhe njerëzit ma të mirë të mundshëm që dinë diçka në atë drejtim, nivel të Kosovës, i kemi na afër. Lidhja Demokratike mendon për rininë, mendon për qytetin e Kosovës, qytetin, Prishtinën, kryeqytetin e Kosovës, ka mendu për, ka mendue për pensionerët, ka mendue për gjitha shtresat e popullit, ka mendue qysh edhe çka mujna me bo ma mirë e ma mirë për interes të Kosovës. Dhe prandaj, une do t'jem një zë, unë do t'jem një zë edhe i rinisë, edhe i studentave të Kosovës, që kam atë detyrë, që zëri i tyne do të ndëgjohet në parlament për të mirën e tyne të përbashkët. Edhe i bujqve, se edhe bujqit i marrin subvencionet masi të kryhet, atë diku s'kanë me i marrë, ja i marrin ma shtrejt, ja s'i del tani, domethënë, krejt këto janë gabime të vogla që, që shtyhen, që nuk kanë interes të shty, duhet me i qitë në rend, rregull, gjithë sa... A keni fokus, pra, zoti Geci, ju vini nga Llausha, një fshat i njohur po. në në po. Drenicë, ka dhe zona bujqësore andej. Po. Pra gjithandej Drenicës ka të shkojsh, ka toka të punuara. A i keni në fokus pra edhe që të shtresën e bujqve, njerëzve të cilët janë punëtorë, që punojnë tokën e tyre. Kjo është ajo. Krejt kjo është, unë po them edhe një herë, na duhet një kujdes Dhe na duhen njerëzit që punojnë pastër për shpijet, për familjet e veta. Na duhet familja e shnosh. Na duhen rinia e shnosh. Na duhet studentat e shnosh. Duhet me punu me përcjell çdo punë negative që është, me u përcjell aty ku duhet e aty ku duhet është Kuvendi. E unë do të jem një zë i fuqishëm i gjitha këtyre shtresave për të mirën e përgjithshme të shtetit të Kosovës, edhe mbrena Lidhjes Demokratike. Dhe, zoti Geci, po dua t'ju pyes pak për situatën aktuale. Po. Si konsideroni situatën aktuale politike? Pra, fillimisht po dua t'ju pyes në raport me e përmendët e kam pa një poster që e ke vendosur tek po, po. shtatorja e Bill Clintonit aty. Po. Si do fillimisht raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E tash tash unë në këtë drejtim po e them çdo herë, çdo herë Presidenti i ynë, i nderit, çdo konferencë, çdo të premte, thojke me miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkume të Amerikës. Me miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkume. Kosova shtet i pavarur me miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkume të Amerikës. Kjo është ajo, largimi strategjik i joni prej Amerike për neve është një tragjedi. Këto nuk shkojnë me haz, ata më për qiellin, i kanë punë të vetë, kush qysh po thotë, ça po thotë, qysh edhe këto shkojnë në atë interes. Domethënë, në atë drejtim duhet duhet të kem kujdes. Ne na duhet edhe një herë. Na jemi pra një herë s'mujtëm mi bo, mi bo, u shty, a u shty një vjet. A humbëm një miliard, a rreth një miliard për mos nënshkrimin disa kontrata. Çka do të thonë ajo? Një, a na, a na u përzi dikush? A po thoni bëjmë shtet, hajde provoni vet. A mujtë me bo gjo vet? A muj me bo, a është interes të Kosovës me shku në këtë gjendje, me fyshe që shohë deri deri te gjendje, me quajt ja janë tradhtare, ja janë me këta, ja janë me ata. Unë nuk i quaj tradhtare ata, po i quaj të padijshëm. E pa, i padijshmi është i dëmshëm për fëmijët vet. I padijshmi është i dëmshëm për fëmijët vet. E din, të kujtoj që po do e di udhën, po hin dallash, do të ka gjatë larg me shku të me i kthy ku duhet. Thash por edhe po them prapë. Domethënë të padijshëm për pushtet, për pushtet po bëjshin gjithçka. Zoti Geci, a janë të dëmtuara sot raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Shiqoni, unë mendoj kështu. Kem njerëz të na në Kosovë që thonë, që thujnë, ose udhëheqës që thujnë, nuk na duhet Amerika. Nuk na duhet KFOR-i. Jem na të zot që e shtirojmë, që punojmë për Kosovën ekip. Është gabim i madh. Unë e thash gabim i madh me ato fjalë, diso, diku për ditë do të rije, do që të kuku që jem na të fort, gjithçka të bojmë, apo kupton. Po, unë mendoj që është gabim i madh ai që thot nuk na duhet Amerika, edhe nuk na duhet KFOR-i këtu, na vetë i bojmë punë. E këtu janë ato sene që duhet me mendu mirë, se nuk na lëshon Amerika neve. Na jem, na jem të vogël për ato, dhe ka punuaja për me, me na pru këtu. Çdo hap që e kem bo na prej ditës parë, jem konsultim me Amerikën, kurgjo keq, kurrë s'na ka dalë. Ka pas herë që na ka, na ka rënu situata, ju e dini që e kanë marrë Rugovën, e kanë çu një herë kontakt atje, tani e kanë po që s'u dasht mi çu, e kanë çu atje te Clintoni për me rrit. Duhet me ditë që pa ta s'mujna. Edhe gabim, kush është ai që mendon gabim i madh? Këtu duhet me mendu.